Unëve që pagu i 4% krejt qoqja i ka po. Këngëtor, kë e kësë vjetë? Yken Kuqi, Albert Ritmo Qiqi, unë Njona, qoqja i ka të zgjellë. Je gjithë komplete me patika, i ko morë për 1000 euro, me zbritëre. Shumë lira? Shumë lira. Në Gjermoni veç shpantulla me jakne, i pagu në 600-800 euro. Jena e një mirë? Mirë, ju? Mirë vanderet. Jemi... Sak, mirë ti? Mirë ti. Mirë vanderet. Aja. A është i dorë? Ju, Rumun. Rumun? Po. Êshtë i raport që në Kosovë? Ju, sa, vjof vashë në Kosovë? Sërë ke horë. 5 euro kënë këtu. 5 euro? Po. Do në thonë tje kësë jelë? Po, për dosëm të më horë. A, okay, kënë regull. Pëtë dosëma shqiptore, së i kam pëllqy? Ja, su konë hele, qëtu në ne kom dorësëm? Pare në erë është. Në dorësëm. Hira e po në dosëma shqiptore? Po. A vëm të regon, pëtë prap, si po e pretë, edhe qysh me benon që kom u konë? Te frikë të vidu e vatë shumë e në hoftësajt, alëcu. Vidu si e fogishtel të ashtë, i alëbanë që hoftësajt. Një paradis. Se paradis. Okay. Inderum. Ku jeton edhe prej nga je? Pi Gjermonis, ato Gjermoni jetoj, Prishtines jam. Prishtines? Po. Se jeson të në Ferizaj? Shoqen e kom pika qaniket, shpesh vik në Ferizaj. A vëm të regon, sa vëtë belqen atmosfera në Ferizaj? Shumë mirë. Ma mirë në Ferizaj se në Prishtin. Por qëra arsye? Qytete ma i mirë, senat i ki krejt një vend, s'ki me shku me jetë me kertë dikën. Elon kjerë një vend, më në shka mos me kohë më shku, më shqit. Po të shë edhe aksesur, zingjirin, orën, tatuajet, da me thonë po vlasëm fillimisht për aksesur. Me të rego së është vlera orës edhe zingjirin. Kushton porë? Për avërsisht. Se di. Nuk e di në asve. Jo, se di. Qyshme se di në orën, që e ke vlerë? Se di. Ok, në rego. Vlasëm për tatuajet. Plasim për tatuajet, po që gogja shumë në njërin krat. A më nëshme të regu paka shumë? Ato për durën pusht i kom pagu 700 euro, për nalt komplet e kom pagu 500. A gjen regull, do me thonë njët e tyre dhe qka janë, vetëm nëse më nëshë kështu. Shqipunja, horta e Kosovës, horta e Shqipëris. Po. A gjen regull. Edhe durën. Durën nonës bops, dota kur janë martu, okay. Ora kur jëmë lindundë, data ku lindë boba, nona, emre nonës, emre bobës. Do me thonë gjitha këtu kanë, do me thonë jetë veçanta për ty. Po. A pëmë të regën këtë durën tjetër, për çka i të rujti? Për fmi. Për fmi? Po. Ok, regull. Shpesoj që kome të mush këmë le dura. Po, sigurt. Ok. Dosë më the që e kejtë të shtunë. Po. A pëm të regon së ka qenë i vështirë i gjithë organizime? Organizime ka po shumë qatë se di jeshtë. Unë... Ty veç këmë pagu, a? Unë veç këmë pagu i 4% krejt qoqja i ka po. Ok, regull. Këngëtor, kë e kësë vjetë? Yken Kuqi, Ylka Kuqi, Albert Ritmo Qiqi, unë Njona, qoqja i ka të zgjellë. A fel? Krejt qoqja! Unë veç qita dy këngëtorit një, okej, po teshat e ke ble vet? Teshat i ble vet. Si ke ble ende? Nuk e vendu se ende për teshat? A, teshat i kom ble, krejt vet. E ke ble? Po, krejt vet. Okej, regull. A pëm të regon, qka po duke në qmimet? Janë qmimet e lorta në Kosovë? Jo, lirë, shumë lirë. Shumë lirë? Po, me shumë lirë. Je gjithë komplete me patika, i kom morë për 1000 euro, me zbritëre. Shumë lira? Shumë lira. Në Gjermoni veç shpantulla me jakne, i pagu në 600-800 euro. Pak mish, pa patika. Ok, në regull. Po du me të pyt pak edhe për ushqime tradicionale. Sa vë të pëlqejnë? Shumë, shumë për... Cili është ushqime ma i preferuar? Hojk, flin, pitet, qebapa. Ok, në regull. Po shukut, sa vë i pëlqejnë? Vikë feltjet e së albanishe esën. Qebap, qiqi, flia, pite... Shka në së normal, vi beonë zata, o? Normal. Normal? Po. Sve duke në interesant kur gjëni qka? Jo. Shpesh po vjen këtu me neve. A ne i galo me ungër qka? Po. Ok, regull. A më treguve qka punën atje, me qka me rësh? Firm punoj. Firm? Po. Firm donë e a dikujnë? Jo, dikujnë jo. A
Okej, okay, rregull. Faleminderit shumë nga Shokët e mi, faleminderit shumë nga si që u takoni për shëndet. Juve. Kaloni shumë më mirë. Ju çashë.